Leotrim, për një fenomen të cilin e keni hulumtu gjatë edhe gati që rezulton me këtë që avokati Qerkini e përmendi, situata ku përfshije numër i madhe njerëzve në këtë akuzë dhe ato pak përfundojnë me sukses. A dëshmojnë statistikat këtë punë? Përshëndetje, Lart. E thatë në fillim të emisionit se gjithë shka po fillon me spektakl, edhe kjo që ka ndodhë dje dhe sot me këtë rastin e Ministrisë e Bujqësisë, kjo mund të konsiderohet ndoshta spektakl mediatik i thjesht nëse krahasojmë me spektaklet e disa viteve më parë. Vetëm disa raste po mund t'i përmend që gjithë ju mund dini me ditë se në realisht çfarë spektakle mediatike kanë qenë, për shembull rasti i Azem Syles me pronat Rasti Toka. Që një ndryshe si rasti Toka, që ka fillu diku në vitin 2014 të hetohet, që kanë qenë rrëth 50 persona në hetime, dhe që akoma kjo rast mbetet në duke u trajtuar në gjykat, edhe akoma nuk ka përfunduar as në shkallë të parë. Një rast tjetër që mund të cilësohet si spektakl mediatik, është rasti i MTPT-s. Pra në të cilën si i akuzuar ka qenë ish-ministri Fatmir Limaj dhe personat e tjerë. Edhe në këtë rast, ne gjithë e dim se çfarë ka ndodhë me në hetuesi, ne e dim se për javë të tëra në gjitha mediat e Kosovës është trajtuar kjo rast, mirë po si përfundim, gjithë të akuzuarët janë shpallur të pafajshëm. Një rast tjetër është rasti i Samuel Ushtakut dhe të tjerëve, të cilët janë akuzuar në një tender që është thënë se ka një dëm për buxhetin e shtetit afër 6 milion euro. Mirëpo, ne tash kemi një vendim formës prerë, kur gjithë akuzuarit, nëse nuk gaboj, janë liruar nga këto akuza. Është edhe rasti i veteranëve, që është rast më i freskët edhe që është diskutu aqë shumë për këtë rast, se është diskutu se buxhetit shtetit çdo muaj i shkaktohet dëm me miliona euro. Mirë po, tash fundi kemi një akt gjykim lirues nga gjykata shkallës së parë, dhe ku 12 persona të akuzuar, e që të gjithë i takojnë profilit të lartë, janë liruar nga këto akuza. E kemi rastin e ish-kryetarit të gjykatës së apelit, Salim Mekaj, edhe ai akuzuar për korrupsion, edhe me atë rast spektakl mediatik, mirë po në fund ka rezultu i pafajshëm. Kemi rastin Posta, me çështjen me probleme edhe me arbitrazh. Edhe në atë rast, gjykata ka marrë në fillimisht një akt gjykim lirues, edhe pas ai rast është kthyer në rigjykim, mirë po akoma nuk kemi një vendim për këtë rast, pra është në procedurë sipër. Pra, gjitha këto raste... Nëse jashtoj kësoj liste, edhe ashtu impresive, të rastet e tipit Uk Rugovës ose Hashim Rexhepit, ose edhe do një tjetër që mund të mbijen mende, është e del që nuk është në fakt po flasim për munges efikasitetit dikun zinxhir, sepse nëse arrestimet bëhen edhe janë show televiziv, diku rasti humbet. Tash, ju e thatë në fillim për këtë rast që ndodhi dje. Tash, nëse e krahasojmë pra me të kaluarën, po e zëm rastin e MTPT-s, gjithë e dim se çfarë ka ndodhë. Është vëllu një proces i gjatë gjithësor, atëherë nga Oleksi. Edhe, në fund ka rezultu se provat e cilët janë marë, ka qenë prova kryesore, është e papranushme. Në momentin që është shpallë provova kryesore, papranushme, me pas ka rezultu me një akt gjykim lirues. Pra, fatkeqësisht, edhe qytetarët më pas po e humbin besimin te institucionet e drejtësisë, për shkak se ata po presin shumë në momentin kur po ka rastime të tilla, dhe po kthehet një farë lloj shpresë te qytetarët, se institucionet e drejtësisë janë duke punuar mirë, se institucionet e drejtësisë po çojnë para gjykate persona të cilët kanë kaq përdorur detyrën zyrtare. Mirë po në fond, ajo çfarë duhet të jetë më kryesorja është që akta akuzat të cilët përpilohen, shumica nga to po dështojnë si pasojë mungesës provave, si pasojë mungesës së profesionalizmit nga ana e prokurorëve, ndërsa në rastet kur këto akta akuza po fitohen gjykat, fatkeqësisht po ndodhin që aktgjykimet për këto akta akuza po dalin me aktgjykime dënuese, mirë po dënimet ndaj këtyre politikanëve po janë dënime me kusht, ose... Sot do t'i kthehemi më pas politikës së ndëshkimeve, por mbasë është më mirë ta...